Dhe vitet e fundit, dy vitet e fundit të paktën, ne kemi pasur një rritje të kapitaleve të huaja, të vërtetuar edhe nga të dhënat e Bankës Shqipërisë, nga të dhënat e bilancës të pagesave, qoftë nga të hyrat nga sektori turizmit, dhe në insertin që juve prezentuat, u prezentua më së miri rritja e numrit të turistëve, dhe përjedhoi me rritjen e numrit turizme dhe kapitalit që qarkullon rritet, por ndërkohë ne kemi pasur dhe një rritje të fluksave hyrse të investimeve të huaja direkte, që gjithashtu përkthehen në më shumë kapitale në valutë në vend, dhe kemi pasur dhe gjithashtu rritje të remitancave, që gjithashtu janë flukse hyrse të kapitaleve të huaja. Ja, këtu tek remitancat, zonja ministre. Tek remitancat, po për pensionistët, se folët për eksportuesit më shumë, po për pensionistët që mbahen nga remitancat. A mund të futen dhe ata në skem, pra në skemën tuaj? Për të mbështetur se dhe ata humbasin nga ky zhvlerësim i erë. Nga remitancat, ato që ajo që ne kemi bërë për bizneset, në fakt është një shtyrje e kësteve të para pagimit të tatimit me fitimin, duke konsideruar faktin që tatimin me fitimin me shumë mundësi këto subjekte nuk do të dalin me fitim këtë vitë. Duke qënë se do të kenë efektet e kursit të këmbimit. Ndërkohë që fleksibiliteti i kursit të këmbimit është një politikë e cila tashmë është zgjedhur nga Banka Shqipërisë dhe cila ka qenë shumë efektive në të nga ka ndihmuar në përballimin e krizave gjatë gjithë viteve të fundit ku ekonomia jonë është ndikuar qoftë nga tërmeti, qoftë nga pandemia apo nga kriza e çmimeve që ende është duke ndikuar ekonominë tonë. Okay. Nuk mundet që ne të marrim masa për subvencionimin e disa kategorive në nevoj për efektet e kursit, pasi këto janë efektet të cilat ne gjykojmë që janë ndikime naturale të zhvillimit ekonomik dhe nuk janë ndikime të një momenti apo ndikime të një krize që ka prekur vendin tonë. E kuptova. Pra ne gjykojmë që edhe kur kursit të stabilizohet, do stabilizohet në një nivel më të ullët se sa mesatarja që ka qenë në 2-3 vitet e fundit. Okay. Nisur nga, thash, performanca pozitive e viteve të fundit ekonomik. Okay.